pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam ka thon, agjërimi nuk do të thot vetëm ta lësh hajen edhe pijen, por do të thot ta agjërosh nga fjalët e kota, nga punët e këqija, nga vesët e këqija. Nëse dikush nuk i le punët e kota, punët e këqija, ai kot ka nejt pa bukë e pa ujë. Do të thon, agjërimi është një shkollë në vetvete. Shumë njerëz e keq kuptojnë, menojnë që veç me nejt i uritur apo pa ujë i eshtur, ama agjërimi është shkollë në vetvete që na përmison neve, na jep një mundësi të artë për përmisim. Çdo herë Islami thret në përmisim, po sidomos në Ramazan është shumë mundësi e lehtë për t'u përmisur. Prandaj na e presim me kënaqësi tepër të madhe, edhe ka vlerë të veçantë edhe tek Zoti, po edhe tek shoqëria jonë, sepse ka mirësitë shumë të Ramazani, sidomos iftari kur na mbledh me familje, se na kogjo shumë i kemi lanë tash iftarët me familje, duke dalë me shoqëni, po na mbledh edhe me farefisin e gjanë, që shpesh herë ndoshta na zgjasin ato muhabetet në iftar, për arsye se si mi pa gati gjithë vitin me familjare. Ramazani është një mundësi e mirë për me imbajt lidhet farefisnore, që kemi tradit me thirë në iftar. Mirësit shumë, ta na e falenderojmë Zotin, Allahun Kur'an ka thonë, nëse ju më falenderoni, unë ja vështoj të mirat, hala ma shumë. E na e falenderojmë që na ka dhonë jetë me mbrim ujën e Ramazanit, se s'ka menoj një metë më të madhë, mirësi më të madhë, sa me mri këtë mujtë bekum, se arritja e Ramazanit është mundësi e madhe për me arrit gjenetin, se cili prej nesh. Ajo është ndër çdo besimtari, kështu që duhet punë për të arritur diretje.